Kampioni Jurgen Uldede është shembulli më i mirë që me përkushtim të paparë dhe me një stërvitje serioze ka arritur majat më të larta që një shqiptar ka arritur deri më sot. Ai sot është kampion në një nga disiplinat më të rëndësishme të boksit profesionist, IBO, duke na bërë krenar, sepse është lindur e rritur në këtë qytet të bukur, në një familje nga më të mirat e këtij komuniteti dhe mbart vlerat më të larta si person. Nuk është rastësi që është sot kampion, pasi është larg veseve të këqija dhe sorollatjeve pa bukë. Ai është një referencë nderi me të mirat jo vetëm për ne, por për shumë të tjerë se si mund të arrijë sukses pa u qarë orë e minut, me një kulturë për të pasur zili, me një dashuri për njerëzit që respekton dhe me qasje publike për t'u admiruar. Certifikat për dhënien e titullit Qytetar Nderi i jepet zotit Jurgen Uldede për kontributin e tij historik në sportin e boksit, si shqiptari i parë që fiton titullin botëror IBO. Me këtë sukses të jashtëzakonshëm, ai ka lartësuar qytetin e Lezhës, Shqipërinë dhe të gjithë kombin shqiptar në arenën ndërkombëtare. Kryetari i Bashkisë, Pjerin Ndreu, kryetari i Këshillit, Ndue Luli. Ja, edhe një nga Du të gjej rastin të falenderoj kryetarin e bashkisë dhe këshillin bashkiak për këtë nder të madh. Është nder për mua të jem qytetari i nderit Lezhës. Jam një djalë me djalë dhe një popull i i kulturë vitas, mbajtjen e Lezhës, me një ëndërr shumë të madhe, me motivim gjatë gjithë kohës, me mbështetje nga familja, me mbështetje nga miqtë e dashamirët, për të arritur në këtë ditë, po ky nuk është akoma maja. Domethënë, kemi akoma rrugë për të bë, dhe shpresoj që t'ju bëj sa më krenar në të ardhmen. Jam krenar si presidenti i Komitetit Olimpik të jem këtu prezent për të vlerësuar Jurgenin, këtë sportist të madh që ka bërë krenar gjithë shqiptarët në ndeshjen e tij në një arenë të madhe mbi 20.000 spektatorë në mes të Londrës. Juri është medalist Europet, Juri është medalist botet që në moshën e tij 18 vjeçare. Ka marrë medalje të rëndësishme, medalje të cilat e futën Jurin në rrugën e tij të boksimit profesionist. Jurgen, sot është dita jote, është dita ku Lezha të nderon me titullin Qytetar Nderi, titull i merituar nga ana jote, sikur ti nderove Lezhën dhe Shqipërinë në arena kombëtare dhe ndërkombëtare. Ti ruajte identitetin tënd, emrin, nuk ndrove kombësinë, përkundrazi. Valvite flamurin shqiptar në arena kombëtare dhe ndërkombëtare, duke u bërë një simbol për Lezhën dhe për gjithë Shqipërinë. Për çdo të ri lezhjan i cili duhet ndjek hapat tu drejt sportit dhe suksesit me vendosmëri dhe përkushtim. Duhet të falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin e Bashkisë Lezhë, zotin Pjerin Ndreu, i cili vazhdimisht ka qenë në përkrahje dhe në mbështetje të Jurgenit. Në emër të, dhe këtë e bëj në emër të familjes së madhe Uldede. Një vlerësim ky që ka një peshë të veçantë, sepse e merr në qytetin ku Jurgeni është rrit, ku Jurgeni ka hedhë hapat e para edhe në jetë, edhe në sport. Lezha për Jurgenin nuk është thjesht një qytet, është një shtëpi, është rrënjë, është fillim, pra është themeli i karakterit të tij sportiv. Jurgeni përpara se të bëhej kampion bote, ka qenë një djalë i thjeshtë i këtij qyteti, me ëndrra të mëdha dhe me një rrugë aspak të lehtë përpara. I njohur Gjok Uldeda. I pari i tij, Rigels Nica.